Lirimi i masave kufizuese anti-Covid nuk ka ndikuar në transportin detar të udhëtarëve. Çdo ditë nga porti i Durrësit vijnë të lundrojnë tragjetet e linjave për kaca, ndërkohë që numri i pasagjerëve ka rënë ndjeshëm, pasi mund të udhtojnë drejt shtetit fqinj Italisë vetëm ata persona që janë të pajisur me leje qëndrimi ose sipas kufizimeve për kaca. Ndërkaq, shqiptarët që udhtojnë drejt Italisë duhet të jenë të pajisur me një tampon negativ që i kërkohet në portin e Durrësit. Një kosto është shtuar për ta, që varion nga 6000 deri në 7500 lekë të rinj. Kur kam ardhur unë s'kam për tampon. Tani më kanë kërkuar tamponin, që kam për tamponin. 65000 lekë. Vetë 75. Jo, vetëm këtu. Në Itali jeto, e kam bërë vaksinë. Jo, kur kam ardhur jo. Kjo periudhë është shoqëruar me rritjet e numrit të udhëtarëve që vijnë në vendin tonë për të kaluar pushimet, ndërsa piku arrihet gjatë muajve korrik-gusht. Asnjë kufizim për ata që duan të vinë në Shqipëri gjatë këtij sezoni turistik, ndërkohë që shqiptarët duhet të nënshtrohen kufizimeve për kace për të udhëtuar jashtë vendit.